Fitoi netët e klipit shqiptar, Beatrix zbulon nëse u mërzit për bashkimin e Donaldit dhe Bora Zemanit, do t'u ambyll gojën të gjithve. Beatrix Ramosaj triumfoi në festivalin netët e klipit shqiptar duke marrë çmimin kryesor në këngën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. By My Side, po ashtu këngëtarja fitoi edhe çmimin e publikut si kënga më e votuar. Kjo është dalje e saj e parë publike pas ngjarjeve të fundit dhe natyrisht nuk u lëshua pa u pyetur rreth tyre. Ajo pranoi se nuk është e lehtë të ish kryefjale mediave, por armën e vetme ka talentin dhe punën. Jam shumë mirë, kam qenë gjithmonë mirë dhe nuk kam thënë asgjë, i lë të tjerë të flasin për mua. Kam qenë më e fuqishme se kur, më e angazhuar se kur, me më shumë projekte. Nuk është e lehtë të ish kryefjale të gjithë portaleve, sepse shë çdo ditë që ka njerëz që mundohen të hedhin gur, por e vetmja armë që kam është sinqeriteti, talenti dhe puna. Me këto do t'u ambyll gojën të gjithëve. E pyetur nëse e kanë mërzitur lajmet e fundit referuar i bashkimit Bora Donalda, jo përgjigj shkurt. Nuk më kanë mërzitur lajmet, nuk i kam parë.